Betohem për të mbajtur me nder flamurin e policisë shtetit. Betohem. Ilir Proda zyrtarisht ka nisur punën këtë të njëjtë si kreu i ri policisë së shtetit, përmes një ceremonie të ngushtë zhvilluar mes drejtuesve më të lartë të policisë, ministri i Brendshëm prezantoi Prodën, kandidaturë që sipas tij ishte e duhura për të drejtuar uniformat blu. Hoxha shtoi se brenda pak ditësh do të nis konkursi dhe për krerët e departamenteve dhe 12 drejtoreve të rinj të qarqeve. Emrimi i drejtorit të ri të përgjithshëm policisë në këtë detyrë është hapi i parë që do të pasohet nga një sër ndryshimesh në qendër dhe drejtoritë të policive vendore që do të plotësojnë kuadrin e reformave që tashmë kemi nisur. Përfitoj nga rasti t'i komunikojmë çdo oficerit të policisë shtetit se në procesin e përzgjedhjes së të gjithë stafeve dhe drejtuesve të policisë nuk do të ndikojnë faktor tjerë. Për pos meritës dhe integritetit si dhe profesionalizmit në punë. Ndryshime brenda kupolës së policisë për ministrin Hoxha janë të domosdoshme, në mënyrë që të kemi një polici me standarde europiane. Dua që sa më shpejt të formatojmë policinë e shtetit, atë që tashmë ka arritur një standard shumë të lartë, sidomos në ndritën dhe faktin që Shqipëria po hyn në fazën e negocimit për antarësimin në Bashkimin Evropian. Sa i takon emërimeve të reja, kryepolici Proda garantoi se përzgjedhja tyre do të bëhet sipas meritokracisë. Duke qenë se jemi në procesin e implementimit dhe proceset e reja konkurruese, garantoj vetëm një gjë, që ato do të jenë të bazuara mbi performancën që ka çdo drejtues që do të konkurrojë për ato pozicione pune dhe integritetin. Asnjë faktor tjetër nuk do të ndikojë. Për këtë jap garanci maksimale. Fillimisht do të përzgjidhet zëvendës drejtori i ri i përgjithshëm, më pas do të nisë puna e komisionit për të gjithë ata që konkurrojnë për të drejtuar 6 departamentet brenda policisë së shtetit. Faza e tretë e këtij komisioni do të jetë përzgjedhja 12 drejtoreve të rinj të qarqeve.